2 Kronikave, kapitulli 20. Pas këtyre ngjarjeve ndodhi që bitë e Moabit, bitë e Amonit dhe të tjerë me ta së bashku me Amonitët, erdhën të luftojnë kundër Jozafatit. Kështu erdhën disa të informonin Jozafatin, duke thënë: "Një shumicë e madhe është nisur kundër teje që përtej detit, nga Siria. Ja, tani ata janë në Hatzacon, Thamar, që është Engedi." Atë Jozafati u trem dhe filloi të kërkojë Zotin. Dhe shpalli një agjerim në të gjithë Judën. Kështu ata të Judës u mblodhën për të kërkuar ndihmën e Zotit, dhe nga të gjitha qytetet e Judës vinin për të kërkuar Zotin. Pastaj Jozafati u ngrit më këmbë në mes të asamblesë së Judës dhe të Jeruzalemit në shtëpinë e Zotit përpara oborrit të ri, dhe tha: "O Zot, Perëndia e jetërve tan, a nuk je ti Perëndia që është në qiell? Po, ti sundon mbi të gjitha mbretëritë e kombeve. Në duart e tua janë forca dhe fuqia dhe nuk ka njerëz që mund të rezistojë. A nuk e qenë ti, Perëndia ynë, që ke dëbuar banorët e këtij vendi përpara popullit tënd të Izraelit dhe ja ke dhënë përgjithënie pasardhësve të mikut tënd Abraham? Ata kanë banuar aty dhe kanë ndërtuar një shenjtërore për emrin tënd, duke thënë: Në rast se na godet një fatkeqësi, shpata, gjykimi apo murtaja ose zija e bukës, ne do të paraqitemi përpara këtij tempulli dhe përpara teje, sepse emri yt është në këtë tempull. Do të të klithim ty nga fatkeqësia jonë. Ti do të na dëgjosh dhe do të na vish në ndim. Dhe ja, tani mbite Amonit, të Moabit dhe ata të malit se irë, në dheunet të cilve nuk e lejove Izraelin të hynte kur ata po dinin nga Egjipti, prandaj ata që ndruan laktyre dhe nuk i shkatëruan. Dhe ja, tani ata na shpërblejnë, duke ardhur të na dëbojnë nga trashëgimia jote që na ke dhënë zotërim. O Perëndia ynë, a nuk do t'i dënosh ata? Sepse ne jemi pa forcë për para kësaj shumice të madhe që vjen kundër nesh. Nuk dim çfarë të bëjmë, por sy tan janë drejtuar te ti. Tani tërburrat e Judës, me fëmijët, bashkëshortet dhe bijtë e tyre, rrinin më këmbë përpara Zotit. Atëherë në mes të asamblesë fryma e Zotit përfshiu Jazielin, birin e Zakarias, biri Benajahut, biri Jeelit, biri Mataniahut, një levit nga bijtë e Asafit. Dhe ky tha: "Dëgjoni, ju të gjithë nga Juda, ju banorët e Jeruzalemit dhe ti, o mbret Jozafat, kështu ju thot Zoti: Mos keni frikë, mos u trondini për shkak të saj shumicës të madhe, sepse betejë nuk është juaja, por e Perëndisë. Nesër hidhuni kundër tyre. Ja, ata do të ngjiten për të përpjetën e Cicit, dhe ju do t'i gjeni në skajën e luginës përballë shtetit të tjerë si Eruelit. Nuk do të jeni ju që do të luftoni në këtë betejë. Zini pozicion, qëndroni pa lëvizur dhe do të shihni lirimin e Zotit që është me ju. O Jud, o Jeruzalem, mos keni frikë dhe mos u tronditni. Nesër do të dilni kundër tyre, sepse Zoti është me ju." Atëherë Jozafati uli për tokë fytyrën e tij, dhe të Juda dhe banorët e Jeruzalemit ranë përmbys përpara Zotit dhe adhuruan. Pastaj levitët, bitë keafitëve dhe të korahitëve, u ngritën për të lëvduar me zë të lartë Zotin, Perëndinë e Izraelit. Mëngjesin vijues, u çuan shpejt dhe u nisën për në shtetërinë e Tekoas. Ndërsa po vishin për rrugë, Jozafati, duke qëndruar në këmbë, tha: "Dëgjomni, o Jud, dhe ju banorët e Jeruzalemit. Besoni Zotin, Perëndin tuaj, dhe do të jeni të fortë. Besoni profetët e tij dhe do të keni mbarësi." Pastaj, pasi u këshilluan me popullin, caktoi ata që duhet i këndonin Zotit dhe duhet ta lëvdonin për shkëlqimin e shenjtërisë së tij, ndërsa ecën përpara ushtrisë dhe thoshin: "Kremtoni Zotin, sepse mirësia e tij zgjat për jetë." Kur ata filluan të këndojnë dhe të lëvdojnë, Zoti ngriti një pritë kundër bijve të Amonit dhe të Moabit dhe atyre të malit të Seirit që kishin ardhur kundër Judës, dhe mbetën të mundur. Bijtë e Amonit dhe të Moabit ngritën kundër banorëve të malit të Seirit për të realizuar shfarosjen dhe shkatërrimin e tyre. Pasi kryen shfarosjen e banorëve të Seirit, ndihmuan njëri tjetrin për të shkatërruar veten e tyre. Kështu kur ata të Judës arritën në lartësinë prej nga mund të këqyrej shkretëtira, u kthyen nga turma, dhe ja, nuk ishte vetë se kufoma të shtrira për tokë, asnjë nuk ishte shpëtuar. Atë Jozafati dhe njerëzit e tij shkuan për të marrë plaçkën e luftës. Midis tyre gjetën një sasi të madhe pasurish mbi kufomat e tyre dhe sende me vlerë. Morën për vete më tepër se sa mund t'i mbartnin. Ju deshën 3 ditë për të marrë plaçkën, aq e shumtë ishte ajo. Ditën e 4 u mblodhën në luginën e Bekimit, ku bekuan Zotin. Prandaj ky vend quhet Lugina e Bekimit edhe sot. Pasaj tër njerëzit e Judës dhe të Jeruzalemit
me Jozafati në krye, u nisën me gëzim për të kthyer në Jerusalem, sepse Zoti u kishte dhënë shkas të gëzohen mbi armiqtë e tyre. Kështu hynë në Jerusalem me harpa, me qese dhe me bori dhe u drejtuan nga shtëpia e Zotit. Të merri Zoti trambi të gjitha mbretëritë e vendeve të tjera, kur mësuan që Zoti kishte luftuar kundër armiqve të Izraelit. Mbretëria e Jozafatit që e qetë, perëndia e tij dha paqe rreth e qark. Kështu Jozafati mbretëroi mbi Judë. A ishte 35 vjeç kur filloi të mbretëroi dhe mbretëroi 25 vjet në Jerusalem. Edhe ma quaj Azuba dhe ishte bia e Shihlit. A i ndoj që kudo rrugët e atit të ti, Asa, dhe nuk u largua prej tyre, duke bërë atë që ishte drejt në sytë e Zotit. Me gjitha të vendet të larta nuk u hoqën, sepse populli nuk e kishte ende zemrën të kthyer në mënyrë të qëndrueshme nga perëndia e etërve të tyre. Pjesa tjetër e bëmave të Jozafatit, nga e para deri në atë të fundit, janë të shkruara në analet e Jehut, birit e Ananit, që përfshihen në librin e mbretërive të Izraelit. Pas kësaj Jozafati, mbreti i Judës, u lidh me Ashaziahun, mbretin e Izraelit, që vepronte me paudhësi. Ai u lidh me të për të ndërtuar anije që të shkonin në Tarshish. I pajisën anijet në Ecjon Geber. Atëherë Eliezeri, biri i Dodavahut, nga Maresha, profetizoi kundër Jozafatit, duke thënë: "Nga që e bashkuar me Ashaziahun, Zoti ka shkatërruar veprat e tua." Kështu anijet u shkatërruan dhe nuk arritën dot në Tarshish.